Mirëmbrëma nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me opinionistin Artur Nura, i cili është njëkohësisht edhe botues i revistës klimatike Përqasje. Zotë Nura, mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Zotë Nura, do doja ta nisim nga një zhvillim i fundit, është pikërisht refuzimi i dhënies së statusit kandidat të Shqipërisë. Si e komentoni ju pak a shumë këtë lëvizje? Po, padyshim në Europën përëndimore, sigurisht elementi më i rëndësishëm është demokracia. Dhe demokraci do të thotë grup rregullash, të cilët duhen zbatuar se përndryshe mund të jetë anarki, mund të jetë gjithçka. Vendet e Ballkanit dëshirojnë të bëhen pjesë e familjes madhe politike dhe duhet zbatojnë disa rregulla të reja me të cilat nuk janë mësuar, të cilat duhet të mësojnë fillimisht nga pikpamja teorike dhe pastaj të jenë të aftë të aplikojnë. Fakti që nuk e morëm statusin, duke patur dhe një lobim jo të thjesht, ishin 8 vende të cilat i shkruajtën në letër Lituanisë, që ishte presidenca e radhës në Bashkimin Evropian, për ta mbështetur dhënien e statusit, si një incentiv për të ndihmuar Shqipërinë. Pra me vullnetin pozitiv politik të 8 vendeve përkatëse, midis cilave kishte edhe vende të rëndësishme, siç ishte Italia. Por Pos së gjitha, si pas mendimit tim personal, historia e bashkimit Europian është embushur me sfidat e jashtë zakonshme, të cilat pa dushim er pas er e ngrenë krye. Në opinionin geopolitik përëndimor, ka shumë që e definojnë. Kush mendoni se është arsyeja, dhe me thonë, e refuzimit? Po, desha të them që vendet, prandaj po argumentoja që Bashkimi Evropian tashmë nuk është një përveç se një rregull lojrash demokratike, është edhe një vend i cili anon her pas here nga interesat nacionale të kombeve përkatëse. Në gjeopolitikën përëndimore, shumë për tyre e cilësojnë tashmë së fundi germanizimin apo franko-germanizimin e Europës. Pra dimensionet federaliste të Europës janë shumë të diskutueshme. Ne kemi një po themi organizatë politiko-ekonomike siç janë, domethënë, Bashkimi Evropian, të cilat nuk janë shtetet e bashkuara të Europës akoma, siç kemi rastin e Amerikës, ku kemi koncepte federale të organizimit të shtetit, po kemi një ministër të jashtëm, nuk kemi akoma një ushtri të organizuar siç e ka shtetet e bashkuara të Amerikës, nuk kemi akoma një politikë ekonomike të përqasur në raport me interesat e gjithanshme të këti konglomerati kombesh, që do të thotë vendet më të forta sigurisht do vazhdojnë të ndihmojnë vendet më të dobta në interes të gjithë secilit dhe të gjithëve. Këto problematika nuk janë tashmë në nivelin e dur, tashmë ka një histori të tërë që nuk kanë arritur dot dhe nuk po arrin dot. Dhe desha të them që më e rëndësishme ishte roli i Gjermanisë. Sigurisht këtu u artikulua Holanda si incentivi kryesor i këtij vullneti geopolitik, por është padyshim Gjermania. Është padyshim Gjermania, është padyshim Britania e Madhe. Ne patëm vizitën e kryeministrit britani, takuam me autoritete të rëndësishme britanike, përveç se me këshilltarin e tij që nuk po flitet më për të ish kryeministrin Tony Blair. Po, të paktën deklaratat e fundit të Cameronit, kryeministrit të Britanisë së Madhe, tregojnë që ka pasur vendosmëri të palëvizur për të mos ia dhënë këtë shans Shqipërisë. Një nga arsyet, sipas deklaratës së fundit, e cila është tashmë publikuar edhe në media, ishte shqetësimi që ka Cameroni në raport me, po themi, me këtë që sapo folëm, do të thotë që në rast se ne do të fusim në Europë, ai shqetësohej që do të kemi shumë shqiptar, edhe serb, është referuar edhe serb, në fakt problematika është shqiptare, edhe kur i referohet Serbisë, sepse janë shqiptarët e presherit Bujanovcit edhe me të vegjës kryesore që kërkojnë të sërim politikë, sepse ata janë nevojë demokracie. Dhe qofse flasin për shqiptarët e vendeve tjera, janë shqiptarët e Maqedonisë, edhe ata kanë një numër të rëndësishëm të azil kërkuesve, dhe pastaj ka shqiptarët e Kosovës, dhe tashmë së fundi pak nga Shqipëria, ka një element që në përdorin është gjakmarja. Kemi të paktën në media kemi dëgjuar dhe artikuluar lajme edhe për dokumenta false, të cilat duhen vërtetuar nga një gjykatë nëse janë vërtet të tilla. Pra besoj që roli i Gjermanisë ka qenë decisiv. Jo rastësisht apo merr detyrën kancelaria Merkel, flet për rastin e Shqipërisë dhe i bën thirrje Shqipërisë të punojë me rregulla më të forta demokratike që ta meritojë status. Pra është dakord që nuk e ka merituar status. Pra nuk është vullneti i 8 vendeve sipas leximit tim personal, ishte një lloj vullneti për ta ndihmuar Shqipërinë, jo se e meritonte. Nuk bëhen gjërat
unë vëre edhe në protagonistët e shumicës sot në qeverisë, i referohen në vazhdimësi të shkuarës. Nuk ka një debat parlamentar ku nuk i thuhet kundërshtarëve që po kur ishet ju si e bënin. Në fakt, fundetin popullor ishte që mos kishim të njëjtën praktikë. Ti nuk mund të justifikohesh me faktin që e kanë bërë gabim kundërshtarët e tu politik dhe mund ta bësh dhe ti gabim. Nuk mund të justifikohesh me faktin që kundërshtarët e tu politik kanë zënë parlament. Ne që nuk kemi qenë qeveritar, nuk kemi zënë parlament. Ne kemi zënë në media se jetojmë magjinë e lirisë, kemi zënë në studio televizive siç është kjo e Adrias, që duhet komplimentuar edhe për dimensionin e ri që ka marrë, po besoj që duhet reflektim. Zoti Rama duhet ta di që nuk i është dhënë statusi deri tash, sepse nuk ka pasur demokraci në nivelin e dur. Dhe një nga elementet e mungesës demokratike ka qenë dialogu politik i munguar. Dhe jo sepse ka qenë Zoti Rama në opozit, po sepse ka munguar dialogu i shumicës me opozitën. Dhe tashmë Rama është në rolin e qeverisit, ka shumicën qeveritare dhe duhet kujtojmë me vëmendje në mënyrë elastike dhe jo duke kujtuar të shkuarën kundërshtarëve politik, që sigurisht ka gabime, nëse ka shkelit ligjit, Zoti Rama duhet të çojë prokurori. Po nuk mund të vimë të njëjtin model, Zoti Rama. Ndryshimi i pushtetit erdhi për ndryshim qeverisës. Ndryshimi i pushtetit erdhi për të pasur më shumë demokraci. Ndryshimi i pushtetit erdhi për të pasur më shumë ekonomi. Ndryshimi i pushtetit erdhi për të pasur më shumë liri. Apo i bën kjo qeverisje? Kështu shtrohet pyetja. Dhe nëse ne nuk arrim ti perceptojmë drejt ta perceptojmë drejt performancën qeverisë në raport me këto rregulla, ata janë lojtarë jashtë loje, i shohin gjërat ftohtë, e sigurisht kanë të drejtën e tyre të thonë që kjo lojësha ose i referohen metaforë në letërsi të paktën po dhe nga zetari vëzhgimit të shahut jashtë lojës, mund të shikosh edhe lëvizjet e gabuar dhe kur je duke luajtur nuk i shikon dot, sepse përqendrohesh edhe këtë tjetër, kështu që Zoti Rama duhet të kthejë veten e tij në raportet opozitare dhe të performoj të paktën në mendimin tim personal në mënyrë më demokratike, edhe jo me vullnetin e numrave. Vullneti i numrave e ka pasur Berisha me aleatët e Zotit Rama, e ka përdorur Berisha me aleatët e Zotit Rama, nuk duhet ta përdor Rama, po me të njëjtin aleat në dëm të demokracisë, sipas mendimit tim. Me demokraci, me magji të lirisë, unë besoj që arrihet si ekonomia më mirë, ashtu edhe politika më mirë, politika vjen gjitha, dhe padyshim do kenë, po themi, përfitimet e tyre dhe kultura, edhe shtresat e tjera. Dikush futet pak a shumë nga arsyet, domethënë që është qeveria shqiptare ose opozita e dikushme, a ka në bej antishqiptar, domethënë? Po padyshim që kanë bej antishqiptar, këtë nuk është se kjo përbën lajm, fakti që në vendet e zhvilluara tashmë forcat e djathta kanë marrë një pushtet caktuar, tregon që kjo filozofi politike, deri dhe raciste, ka një lulëzim të caktuar që vjen historia përsërite, si pas një këndë vështrimi, dhe tregon që ata janë anti-ekstra komunitar, përdore, nuk për i referohemi anti-shqiptarizm në këtë rast. Ka një lloj egoizmi nacional, që e kemi edhe ne shqiptarët, nuk mund ta mohojmë që dhe në Shqipëri ka forca nacionaliste, të cilat i referohen deri mënyrë iracionale jo shqiptarve, dhe të tillë në vendet e BE-s tashmë kanë marrë pushtete të rëndësishme. Tashmë ka analiza caktuara që i trëmben zhvillimin e madh. Ne e dimë shumë mirë duke ju referuar historisë që diktaturat i ka prodhuar demokracia. Demokracia është sistemi më i mirë i mundshëm, por nuk është i përsosur. Përderisa ka prodhuar fashizmin dhe nazizmin. Demokracia e prodhoi. Kështu që padyshim që ka antishqiptar, të cilët janë deri paragjikues kashi shqiptarëve. Historia ka treguar element caktuar që ata nuk kanë argumentuar, kanë dhe të drejtat e tyre, ne nuk jemi të përsosur, ne duhet ta shohim veten në pasqyrë mirë, që kemi dhe ne gabimet tona, po janë edhe forcat e ekstremit të djathtë, por dhe të majtë, rasti i Greqisë është domethënë, të cilat gjykojnë në mënyrë, po themi, ideologjike dhe jo racionale. E sigurisht, këto forca kanë rolet e tyre, por në raport me çfarë lexoj unë, jam lexuesi rregullt i axhamit për shkak edhe të punës, unë gjykoj që nuk ishte antishqiptarizmi që dha këtë rezultat, po ishte ajo që thash, ka një grup rregullash loje që duhen respektuar dhe kur nuk arrin ti bësh ata, ti merr notën që meriton. Nuk ke marr notë, po themi, me inat, me racizëm. Ke marr një notë realiste. Ata duan të performohet më mirë në qeverisje,
padyshim performohet më mirë edhe në opozitë, padyshim që përfituesit jemi ne, e sigurisht ata të kenë komshiun e tyre pa probleme. Sepse ata i shqetësojnë problemet e komshisë. Realist, Bashkimi Evropian, domethënë lidhje me Shqipërinë. Po, padyshim që kanë po themi, kanë të thjeshtë, sepse kanë sistemin e demokratisë, kanë më funksional dhe duan që ai sistem të jetë edhe në Shqipëri funksional, sepse duan të kenë demokraci këtu që mos kenë probleme atje. Është sipas meje nuk është antishqiptarizmi që veproj në rasin e mosdhënies statusit, por është një grup rregullash loje, janë disa vende të fuqishme, të cilat kishin një qëndrim të arsyetuar, e kanë arsyetuar, nuk ka munguar arsyetimi. Rasti i Blerit, sapo e tham, rasti i Merkelit, sapo e tham, kanë deklarata zyrtare, sigurisht janë edhe vendet që dëshironin, që kanë argumentuar që Shqipëria e ka merituar. Janë referuar korrupsionit, rasteve të hapura, ne e dim që prezumohet pafajësia e gjithë kujt, kjo është rregull demokratik i jurisprudencës dhe në momentin e një vendimi gjykate. Tu janë hapur procedura penalizimi për individ të caktuar, ka edhe djathtas dëmajtës, të kësa janë referuar vëndet mike që kanë dashur ndimojnë, janë referuar rastit të Vlorës me kryetarin aktual të Bashkisë Vlorës, janë referuar zotit imami ish-ministrit të mbrojtjes, po ne do të jemi këtu dhe do vërtetojmë nëse janë të fajtor apo nuk janë fajtor. Ata janë të pafajshëm deri në momentin që të ketë një vendim gjyqësor. Dhe sigurisht duhet kujdes në performant, ka një deklarat, nuk është deklarant fakt, sepse sot ne jemi teknologjizuar, ka qenë një status i kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama, pas deklarimit të ministres aktuale të mbrojtjes për denoncimin ndaj ish ministrit imami, dhe zoti Rama shkruajti të ndëshkohet. Fakt, kjo nuk është pjekuri politike. Kryeministri nuk është Edi Rama, është kryeministër. Se individualisht mund ta them unë edhe në një studio, por nuk jam kryeministër. Kryeministri duhet të jetë shumë i kujdesshëm në çdo deklaratë publike, në çdo thënie publike, edhe sot në çdo status, sepse lajmet po i bëjnë statuset e rrjeteve sociale. Kështu që aty nuk ishte pse të thonë ndëshkohet. Po, të ndiqet mund të thoshë kryeministri thotë të ndiqet procedura e rregull ligjore. Dhe në rast se vërtetohet një kryeministër i pjekur, politikisht po i referojmë pjekurisë, do të thoshte në rast se vërtetohet fajësia e zotit imami të ndëshkohet. Po jo ta paraqykosh. Vlerësimi juaj për 100 ditët e zotit Rama. Unë në fakt lëviz me makinë dhe rrallë më bie lëviz si lëviz një pjesë e caktuar e shoqërisë me furgon, me autobus dhe në fakt dhe si unë janë pjesa më e madhe atyre që drejtojnë vendin. Dhe unë gjykoj që kjo të bën një qik miop në raport me realitetin. Për shkak objektive duhet vija sot në iftuar në studio me furgonat e ligjshëm, të cilët sjellin nga Tirana në Durrës, shkoj te pika e stacionit të dikurshëm që është stacioni i trenit, quhet tashmë, nuk e di funksionon apo jo sepse është projekt i ri i Bashkisë Tiranës, po nuk pash furgon. Dhe më thanë që policia nuk i lejonte. Aty i ka caktuar një vend diku në periferi. Unë personalisht, për shembull, kisha dy mënyra për shkuar ke stacioni. On këm, që i thon 45 minuta, kërkojnë ndjes, ose merrja një taksi që duhet paguaj një shifër të caktuar në një situatë ekonomike që dhe zoti Rama edhe qeveria është ndërgjeshme që është problematike. Është problematike nga pikpamja financiare për familjen shqiptare, problematike për pjesën më të madhe të familjes shqiptare dhe ndoshta jo problematike për ato që thot zoti Rama që janë 5% e shoqërisë që janë ata që nuk kanë probleme financiare. Dhe siç e gjykoj unë, një element të tillë është e zbatimi i ligjit me forcën e institucioneve. Në fakt, ligjet në jurisprudencë thuhet që një ligj i ndërtuar jo mbi raporte forcash të drejta, po mbi raporte të shdrejta forcash, është i destinuar për të shkelur. Pra duhet ndryshuar që tjetër i respektueshëm. Po ti bësh gjërat me forcë, siç po i bën kjo qeverisje, pra dhe në rastin konkret solla një fenomen të jetuar para se të vija në studio, më duket e gabuar. Ka një treg i cili duhet rregulluar. Po jo rregulluar me forcë. Nuk ka pse ti spostosh në mënyrë të dhunshme një stacion në qendër të kryeqytetit. Sepse në qoftë se duhet vinë Durrës, edhe makina nuk ka një pjesë e caktuar, pavarësisht se shumë prej nesh kanë. Edhe sot kryeministri ka sugjeruar që ti përdorim sa më pak makina ndaj dhe ka rritur
çmimin e naftës dhe benzinës, mua më desh 45 minuta për të gjetur stacionin e furgonit. Dhe 45 minuta për të ardhur nga Tirana në Durrës. E kupton sa, po them, ekzekutimi kohë, me forcë i politikave është jo i dobishëm. Si pas me, dhe përsa e ledzoj unë performancën qeverisë aktuale, ka një filozofi të tilë force. Gjukoj që duhet ta reflektoj, tjetë më elastik, politik bërja pranda është politik, të ndërtoj koncepte ligjore të zbatueshme dhe jo të dhunshme, që të ketë e para një dialog më eficient me shoqërinë që e ka votuar dhe e ka zgjedhur kryeministër dhe e mban me rrok si kryeministër dhe si ministra, sepse në shtet dihet që shteti nuk është prodhues, shteti është konsumator dhe rregullues i raportit interesave. Kështu që duhet të jetë, sipas me duhet dëgjoj, mundësisht lëvizi jo me eskort, po me furgon, edhe mundësisht gjej mënyrën si të dialogoj me njerëzit. Po jo në titullin e kryeministrit, se e detyron tjetër edhe të gënjej, po të jesh i shoqëruar me një kështu, për të kuptuar më mirë, edhe për të ndërtuar performanca më elastike të ekzekutivit. Ne jemi të ndërgjeshëm, ekonomia shqiptare në shifra zyrtare ka qenë 60% informale, po edhe me luftë frontale besoj që do të sjellë kosto ekonomike. Projekt buxheti vitit 2014? Projekt buxheti 2014 tashmë ka nisur një betejë politike midis maxhorancës edhe opozitës, betejë mediatike, është u ekzekutua, po themi, në zyrat e parlamentit debati i parë politik, tashmë ka filluar në përmjet dialogimit me grupet e interesit. Besoj që është mënyra më demokratike e mundshme, ne do kemi mundësi, sepse unë nuk jam ekonomist, në duhet ti dëgjoj disa herë për t'i kuptuar gjërat, e si unë është shumica e shoqërisë. Kështu që kjo është pozitive, nuk më duket e arsyeshme bërja me vrapë gjërave. Sot zoti Berisha tha një gjë sipas meje të qëndrueshme. Tha, dialogoj me FMN-n për 2 muaj të tërë dhe me shoqërinë, u kujtua tash, ne po dialogon për një javë, jemi ne që e paguajmë. FMN-ja është kreditues, do t'i japë një shifër të caktuar dhe ta marrë shifrën e caktuar me plus koeficient. Kështu që duhet pa tjetër dialogim, si pas me në performansën e ti është kjo handicap, mungesa e dialogimit, të cilën duhet ta ketë parasysh zoti Rama, si duhet ta kishte parasysh zoti Berisha kur ishte, apo dhe politikanët e tjerë, është kosto për ne, për shoqërinë. Taksa progresive, e largonim situatën e huaj? Po, është ka një evolim të qëndrimit politik të maxhorancës sot me nga fushata elektorale, pas fushatë elektorale dhe tani. Dhe në fakt ka dhe një, po themi, në konceptin ligjor, një rrumbullakosi të konceptit të taksës progresive. I është referuar vetëm një elementit të ardhurave tashmë. Në fakt unë jam në dieni të interesit të biznesit huaj në Shqipëri, cili një nga incentivët që e kishte sjellë për të investuar në Shqipëri ishte edhe taksa e sheshtë. Sigurisht askush nuk vjen për të humbur, askush nuk vjen për të bërë nën Terezën, altruistin, vjen të gjithë për të fituar. Dhe me taksë progresi, me taksë të sheshtë, shanset e fitimit ishin më të mëdha. Me taksë progresive ka një shqetësim zyrtar të biznesit huaj, dhoma e tregtisë me Britaninë e Madhe ka thënë qartë në debatet publike që është kundër taksës progresive, e cila si pas saj, se të lëmë opozitën e cila ka një qëndrim partijak, krejtë normale që të kundërshtoj atë që thotë shumica qeverisë, sepse për këtë punë është opozitë. Por ka grupe interesit të cilat kanë deklaruar qartas dhe publikisht kundërshtit e tyre. Një nga dhoma amerikane e tregtisë ka pasu qëndrim qartë kundra, është prejur kundra, dhe ka i është referuar një element demokratik, nuk jemi konsultuar. Ka që ti përflet për një element të, që janë një parat, që i merë ti, i merë nga një grup i caktuar interesi, dhe i shpërndan këtë gjithë tjere, kjo është koncepti i shtetit, por ti nuk mund t'ja marrësh në mënyrë të dhunshme, cili do grup. Kështu që kjo element demokratik si pas me është i munguar. Dhe ka shqetësime nga këto zyra, po besoj edhe grupet e interesit italian në Shqipëri, cilët nuk janë pak, është një nga grupet më të fuqishme dhe Italia është vendi i parë
i cili ka ndihmuar në të gjitha dimensionet edhe vazhdon të jetë vendi i parë në raport me investime, në raport me dashamirësinë, cilët në dialogun me kryeministrin kanë kërkuar që duhet të kujdes për taksën progresive, sepse një pjesë e jona ka ardhur edhe për shkak të taksës shesht. Janë referuar rasteve në Maqedoni. Pse duhet të investoj unë kur ti më ngren koeficientin e taksave në Shqipëri, kur e kam më elastik në Maqedoni, shkoj investoj në Maqedoni. Koncepti statal është më eficient në Maqedoni, sepse shqetësimet e tyre nuk janë thjesht për taksën, janë edhe për mos funksionimin e ligjit. Kështu që janë edhe për mungesën, për burokracira, për shkak se ti nuk e një administratë, dhe prandaj nuk more statusën. Një nga arsyet që nuk e një administratë eficiente. Nuk e një administratë që në fakt duhet komplementuar iniciativa e qeverisë Rama në raport me biznesin italian. Unë mora vesh së fundi që ishte detyrim ligjor ndërtimi i shoqatave parlamentare të miqësisht me Italinë, me vendet e tjera. Ne nuk kemi dëgjuar të ketë në një shoqat, paktën që të jetë bërë një PR që të vinë në vëmendje publike të këtyre shoqatave parlamentare Itali-Shqipëri, Itali-Shqipëri-Gjermani, Shqipëri-Greqi, nuk dim gjë. Që ka i detyrim ligjor? Po e bëjnë për e të parë në vëmendje time, nuk vë dorën zjarën që ose ka pas edhe eksperienca tjera, në raport me Italinë. Ka ndërtuar një grup deputetësh, në janare formalizojnë, të cilët kanë për detyr të dialogojnë me biznesin e huaj. Të shkojnë në Itali, ti bëjnë me dije të mirat e rastit shqiptar dhe përfitimet e rastit shqiptar që ti bëjnë të interesuar për të ardhur, për të investuar, për të hapur vende pune dhe në informacionin tim kanë në takimet që kanë kryer një vizitë javore në Itali, duke filluar nga Bari, sepse ne e dimë shumë mirë që Bari është ura me cilën duhet komunikuar me Italinë fillimisht, është në interes të Barit, sepse Bari është më i varfër se veriu i Italisë sepse ka pasur kufi edhe Shqipërinë e izoluar, tashmë Shqipëria është e hapur. Pas nga Bari kanë pasur takime në Senat edhe në dhomën e ulët në Rom. Ka një vullnet pozitiv. Ne kemi edhe një bashkëpunim me Barin si televizionin, me Telebarin. Po, duhet komplimentuar edhe në kjo, do të thënë, politikat qeverisë duhet të jenë për nxitur edhe bashkëpunimet private. Do ta bëjnë ligjin aq elastik që të ketë sa më tepër dinamik të bashkëpunimit privat, si çka rasti i televizionit tuaj me një televizion Bari. Gjë shumë pozitive dhe duhet komplimentuar edhe duhet nxitur nga shteti, që të jetë më gjitja shtetit është duke lehtësuar politika fiskale. Gjitja shtetit duke dhënë subvencione. Që kjo do më thënë se të dëgjosh në përmjet Adrianetit, në Bari, Adrianet bëjt këtë detyrim që të bëjt dhe një emision në gjuhën italiane. Pse jo? Që të sjelli mundësit e investimit në Durrës, mundësit e investimit në Vlorë. Tja bëj me dje në gjuhën e tyre, biznesmenve italian. Ata janë të organizuar. Dhe deputetët që kanë shkuar, kanë takuar institucione, sepse kanë shtetin më eficient, dje. Edhe kanë përzamtuar mundësit, kanë bërë dialog për taksën progresive për të mirat e kanë interpretuar si pas pozicionit tyre politik të mirat e taksës progresive, në djenin time nuk është se kanë bindur plësisht, po sigurit duhet diskutuar, thashe edhe unë personalisht nuk jam ekonomist, ndoshta ata vetë që janë të fushës i kanë kuptuar mirë konceptet e taksës progresive, ku qalon edhe ku nuk qalon, ku sjellë prosperitet dhe ku sjell probleme, unë personalisht kam akoma nevojë të dëgjoj, të lexoj ligjin, të dëgjoj specialistët për ta llogaritur në interes tim. Unë paguaj taksa sot si biznes i vogël, i regjistruar si gazetar i lirë, dhe mua më thotë që ti nuk do paguash më taksa, po do më mbaj në rrugë të tjera, një përqindje. Unë duhet të bëj llogari, duhet të dëgjoj interpretim për ta konceptuar, është në disfavorin tim apo në favorin tim. Nuk është e thjeshtë. Politika e taksave është një politikë e komplikuar dhe duhet të folur më shumë. Thash është pozitive, kjo që po ndodh në Shqipëri, duhet të ishte edhe më parë, duhet të jetë edhe më pas, në raport me diskutimin me njerëz dhe me grupet e interesit. Duhet të ishte bërë nga qeveria, nga shumica qeverisë, më përpara, duhet ishin dëgjuar grupi intereseve dhe të ishin konsultuar dhe ndoshta të kishin lëvizur dy pozicione politike me kërkesat e tyre. Janë ata që investojnë shtetin. Jemi ne që investojmë shtetin. Parimisht, qeverisit tanë janë shërbëtorë dhe ka pas përdorur Berisha konceptin e shërbesës. Po sigurisht, gjërat nuk janë bardhëzi, edhe në periudhën e Berishës, po duhet sot është në provë zoti Rama, është në provë politike, në provë është në kulmin e karierës ti, po është në kulmin edhe sfidës më të madhe ti.
Kishëm edhe një refuzim nga ana e gjykatës kushtetuese për sa i përket aktit normativ. Po, edhe ajo do patjetër një konsensus politik sepse do të jetë një kosto financiare. Ktu ka vullnet politik i cili kushton për ne. Siç është rasti i Vlorës. Do rimbursohen me të drejtë në mënyrë ligjore të gjithë ata që kanë bler apartamente atje, që nuk ishin përgjegjës. Kush është përgjegjës duhet të shkojë përpara ligjit, jam shumë dakord. E duhet ta vendosë një institucion ligjor nëse është fajtor apo jo. Por prandaj janë dhe vullnetet politike, të cilat vullnetet politike ndërtojnë koncepte juridike, ndërtojnë vullnete juridike. Dhe pastaj vullnetet juridike zbatohen nga institucionet ligjore. Ndaj politikë bërja është përgjegjësi. Kështu që unë shoh që ka, në fakt jam referuar dhe një person, kolegu tonë. Pastrimin administrat, do të thonë duhet që ndrohet tek pjesa e aktit normativ. Atë e thash edhe në fillim të emisionit që sigurisht këta i referohen administratës, i referohen kundështarëve politik, i referohen të dhënave të kundështarëve politik. Ne nuk jemi në parlament. Që të themi ne pse keni ndodhur gjë të tillë, sepse unë nuk kam punësuar militantë mi. Ata janë parlament. Kjo është demokracia, nuk është e përsosur, është më e mirë. Po nuk i jep të drejtë shumicës kur një opozitar ti thot pse ke larguar nga puna kaq persona në një institucion. Dhe ai ti përgjigjet, po ju kur ishit në pushtet, a larguat e i referohet shifrave. Kjo nuk është e drejtë. Ti ke ardhur në pushtet për të performuar ndryshe nga ai që ishte. Po ti ishte kështu, ishte ai. S'kishte pse të ndodhte rotacioni demokratik. Rotacioni është për performancë më të mirë. Unë e shoh tek një pjesë e mirë e shumicës që kur ndërtohet debati në parlament, i drejtoj kundërshtarët e mban mend kur ishit ju? Kam gjetur kaq, nëse ke gjetur kaq dokumenta të cilat tregojnë që është kelu ligj, çoj në gjykatë edhe prit vendimin e gjykatës. Mos e paragjiko. Po nuk të jep të drejtë askush edhe votuesi juaj, nuk të jep të drejtë thuash po ti e ke bërë. Prandaj duhet është një goditje e madhe vendimi i gjykatës, edhe patjetër duhet vullnet politik për ta zgjidhur. Sepse po shkoi çështja në procedurë gjyqësore, thash mund të ndodhë edhe kjo, që çështja shkoi në procedurë gjyqësore dhe vullneti politik të zbatohet njësoj. Shqipëria i ka eksperiencat. Po kjo do jetë kosto për buxhetin e varfër të një vendi si Shqipëria, sepse të gjithë larguarit pa drejtësisht, është rasti i drejtoreshës së instatit, kam pasur dhe unë shqesimet në raport me performancën e saj publike dhe profesionale, por kjo si jep të drejtë një kryeministri sa po ardhur, pa procedura ligjore, ta shkarkoj. Duhet zbatuar ligji. Ti ke ardhur për të vendosur ligjin. Të gjithë do shkojnë gjykatë, e të gjithë do kompensohen. Shifrat e kompensimit dëgjova dje ministrin e drejtësisë në një emision tjetër televiziv, i tha kanë firmosur 230 milion lekë për procese gjyqësore të largimit të pa drejt nga puna. Të që kjo nuk të jep të drejt ty që pas 4 muajsh, apo 6 muajsh, të firmosësh një qek tjetër me 230 milion lek të tjera tonët për të rimborsuar ata që ti ke larguar me të pa drejt nga puna, me të pa drejt. Koncepti së drejtës e te kalon ligjen, po jo në mënyrë ligjore. Kështu që duhet përgjegjësi pra, është unë jam referuar ndoshta edhe në këtë studio fenomenit Emiliano Zapatës. Brezi jon ka parë një film i revolucioneve të vitit 1900 kur një personazh hero ndërton revolucionin, vjen në pushtet, edhe kur vjen në pushtet i vë rrethin opozitarit par. Historia e tij. Kur ishte opozitar, i vë rrethi. Kështu që duhet ta shohim të film në sens politik, në metafor, që mos të balafaqohen me fenomenin Zapata. Pra, mos bëjnë atë që ka bërë kundërshtari, po t'jenë më të drejtë që e parat që ndrojnë në histori, zoti Rama e ka thënë publikisht që është interesuar që të lëj gjurmë të mira pozitive në këtë jetë, pra të qëndroj pozitivisht në histori, dhe pozitiviteti në histori, si pas meje, realizohet me më shumë përgjegjësi, jo partijake. Sepse partia përkthehet në shqip pjesës. Pra, në interes të një pjese të shoqërisë. Kur ti je kryeministri i të gjithë shqiptarëve, edhe i opozitarëve. Pra, kjo duhet mbajtur shënim, edhe i opozitarëve. Mos bësh performancën e kundërshtarit tënd, ta bësh më të mirë atë, që edhe
më shumë demokraci të sjellësh dhe më shumë demokracia i ka të gjitha të mirat pas. Pra bëhemi si Europa. Ndërtojmë një demokraci. Edhe në Europë ka demokracia probleme, ha? Pa fund. Ka raste gjyqësore pa fund. Ka tekalime të ligjit. Po nuk është në nivelin e... Po nuk është në nivelin e Shqipërisë. Atëherë ne duhet të, duke filluar nga majoranca, duke filluar nga kryeministri. Sot ai është kryeministri. Ne jemi tek drejtësia, domethënë si komentoni deklaratat për një reformë të mundshme drejtësia. Po besoj që sigurisht duhen mbajtur shënim Z për Z për të dhënë një interpretim të caktuar. Ne sjellim opinione, nuk mund të analizojmë ligjin sepse nuk jemi jurist. Po pushteti sot ka nevojë për po themi për shtrirje të vullnetit të tij politik edhe në instrumente të caktuara. Nuk është ndar as në Europë plotësisht në mënyrë perfekte pushtetet. Në rast se shqiptar padyshim që nuk janë të ndar. Përderisa ne i kemi akuzuar pushtetin e djeshëm që e kishte nën kontroll instrumentat e drejtësisë, kjo tregon që ti nuk do të bësh njëtën gjë. E sigurisht duhet parë Z për Z dhe edhe performancë pas performancë e gjitha. Për të ndërtuar, shpresoj me kritere profesionale institucionet e drejtësisë, cilat janë një nga diskutimet më të mëdha në Europë për rastin shqiptar. Jo vetëm në Europë, por dhe në sondazhet që realizohen në Shqipëri, perceptimi është mjaft negativ. Fakt është mjaft negativ për shëndetësinë, është mjaft negativ për arsimin ku jeni dhe ju kolegu. Kështu që, po, nuk unë besoj që pozitiviteti vjen nga lartë, qofse, sepse politika është frymë, qofse fryma pozitiviste, dhe kur themi pozitiviste më demokratike, vjen nga kreu i shtetit, de facto është kryeministri në rastin e Republikës Parlamentare, si që është Shqipëria, sepse de jure është presidenti, për në fakt ne dim shumë mirë që presidenti ka pak kompetenca dhe as pak pushtetëshmë, për shkak edhe të vullnetëve të dy liderëve kryesor të politikës shqiptare, fillimisht zotit Rama dhe pastaj zotit Berisha. Kështu që në këtë plan unë besoj që përgjegjësia më e madhe zoti Rama duhet ta kuptojë nuk është më kryetari i opozitës, po është kryeministri i Shqipërisë, edhe i opozitës. Ju përmendën zotin Rama, zotin Berisha, po rrua zot Meta. Fakt, në fakt, historia e shtetit shqiptar është dominuar nga njëshi dhe dyshi përgjithsisht. Ka një zhvillim demokratik që është kaluar ke treshi dhe në fakt edhe te katra. Se kemi edhe zotin Basha, kryetarin e Partisë Demokratike tashmë. Kemi, ai është de jure kryetar, i duhet shumë punë për t'u bërë dhe de facto, nuk është kollaj të zëvendësosh një lider historik, edhe veçanërisht që është zoti Berisha që është mjaft energjik, është karizmatik për shumicën e popullsisë, një pakicë ndoshta nuk e pëlqen për arsye racionale, por shumica e popullsisë, ata që e votojnë, nga më të votuarit, e pëlqen. Demokracia do thotë të respektosh vullnetin e shumicës. Kjo është baza e demokracisë. Kështu që është element pozitiv që ka shkuar në katër duar. Zoti Meta është bërë peshorja e bilancës së pushteteve. Ishte zoti Meta që e mbajti 4 vite në pushtet zoti Berisha, është zoti Meta që sot po mban pushtet Partinë Socialiste. Në rast se prishet marrëdhënia elektorale, para elektorale dhe pas elektorale Rama Meta, nuk ka më qeveri. A pasuron një tillë? Po nuk është çudi, sigurisht nuk ka po themi element të dukshëm të një fenomeni të tillë. Shumë afrim të zotit Rama drejt PDU-s, mos është ndonjë sinjal? Po nuk ka rolin akoma PDU-ja për zëvendësuar DSI-n. PDU-ja ka 5 deputet, një e ka të katapultuar nëpërmjet listës, kryetarin e partisë ka nëpërmjet listës së PD-s. Edhe sigurisht dikur u bë nga PS-ja u bë kryetari i partisë Çamve, PDU-s. Kështu që nuk pastaj nuk e ka dhe akoma. Unë besoj që duke ju referuar një analizë racionale të elektoratit shqiptar ka një të ardhme PDU-ja apo Parti Çame, sepse kemi një popullsi prej 200.000 temi banojnë në territorin shqiptar. Që janë banojnë në territorin shqiptar dhe që janë Çam, që kanë lidhje me Çamërinë. 200 apo ka shifra 300 e sa mijë, po unë besoj që më realistja është 200.000, që duke referuar dhe atyre që janë familjeve pra, që jo të gjitha degët e familjes janë Çame. Po mjafton që tjetë një degë, ka një interes caktuar, ka shikësaj
këtij organizimi politik. Unë fakt në emisionin e kaluar kishin zotin Muhedinin të ftuar dhe u shpreh që PD-u është në atan ku i zgjidhet çështja Çame. Është një e tregon që momentet në ato parti janë drejt qeverisjes. Lexohet qartë, do shkojnë në qeverisje. Po Partia Socialiste ka një aleancë me një parti tjetër Çame, e ka patur para elektorale dhe sigurisht kanë përfituar vota nga kjo parti, edhe jo pak. Kanë marrë një ose dy deputet për shkak të saj partie. Kështu që është një borxh që duhet t'ia kthej. Në politikë çdo gjë ndodh, thash kemi rastin e zotit Idrizi që hyri në Partinë Çame nga Partia Socialiste, sot është pun Partinë Çame nga Partia Demokratike. Dhe ka, unë gjykoj, kam komplimentuar dhe personalisht, që duhet bëjnë në atë që ka bërë partia minoritetit grek, në që ka qenë gjithmonë qeverisja, dhe ka qenë gjithmonë përfituese. Në raport me një program që kanë ato çështjen Çame, që nuk është çështje e thjeshtë, që kërkon patjetër një vullnet të qeverisës, sepse vetëm me vullnet politik zgjidhet, ai që sugjeron vullnet juridik gabon. Unë ja kam thënë, ju e dini që unë personalisht kam punuar 2 vite me ta, i kam bërë anën ideologjike të partisë PD-is dikur. I kam hapur dyert në Strasburg kësaj partie me lidhje dhe miqësitë e mia, kolegëve të mi. Edhe ja kam sugjeruar unë publikisht ndërtimin e një partie këtij komuniteti, duke i argumentuar pse nuk do zgjidhni gjë me shoqata dhe duke qenë pjesë e partive të tjera politike që po vërtetohet sot. Ata po e them publikisht, po duan le ta mohojnë. Jam unë personalisht ja kam sugjeruar idenë e ndërtimit të partisë. Jam unë që kam bërë emisionin e parë për çështjen Çame, emision publik televiziv për çështjen Çame, kështu që e njoh mirë nga brenda dhe nuk po bëjnë keq. Por thash që ka një ngërcë për qeverisin Ramës sepse ka një marrëveshje me Aleancën Popullore, që është po parti që në bazë të programit saj ka çështjen Çame dhe që është parti me nuanca të majta. Ndërkohë që PD-ja është parti me nuanca të djathta, me përjashtim të zotit Idrisi. Zoti Dule nuk e pengon? Po, zoti Dule sigurisht ka tentuar të pengoj, po ka specifik tjetër forca e tij e pushtetit. Nuk ka më 5 deputet, janë Çamën që kanë 5 deputet, ka 1 deputet. Ka një aleat të rëndësishëm që ka Greqinë nga pas, po e cila nuk është në kunditat e mëparshme. Është në sfidat të mëdha të ekzistencës së shtetit. Kështu që të gjitha këto janë koste politike për partinë e Dules dhe për komunitetin. Vjen keq se unë i kam konsideruar njësoj si Çamët, grekët apo maqedonësit, i kam ftuar në studiet ku kam pas akses për t'i dëgjuar zërin dhe shqetësimet e tyre. Kështu që zëri i Dules është zë në shkretë të tjerë tashmë. Nuk e di në zgjedhjet e mëvonshme, por besoj që perspektiva sipas me është forcimi i partisë apo partive Çame, thash 200.000 shtetas janë të lidhur me një formë ose me një tjetër me këtë program qeveris dhe zoti Dule thotë që kemi 300.000 minoritar, por sipas me janë shumë afër realitetit shifra zyrtare që shkojnë ke 70-80.000 minoritar, sepse ne sot për arsye të ndryshme shumë nga shqiptarët janë deklaruar minoritar për të mos u përsekutuar në Greqi, për të pasur drejt në një pune, kanë ndruar edhe emrat, por janë po shqiptar. Kështu që nuk mund të konsiderohen zyrtarisht, le të konsiderohen, por ata nuk janë minoritar. Kështu në vullnet politik, në vota, unë jam i bindur që perspektiva e partisë drejtave të njeriut, edhe i shoqatës Omone, që janë një element demokratik i shtetit shqiptar, ata janë shtetas të barabart me Çamën dhe me mua, në shtetin shqiptar, jemi shtetas gjithë, pas taj kemi komësi të ndryshme, po jemi shtetas me detyrime dhe drejta të njëjta në shtetin shqiptar. Kështu që unë gjykoj që perspektiva e partisë minoritetit grek, sa do t'i fusi zoti Dule tash edhe minoritetet e tjera, nuk është aqë e ndritur sa është ajo e popullsisë Çame. Prishja ndërtimeve pa leje. E para, personalisht jam pro zbatimit ligjit, edhe, por duhet bërë në mënyrë jo me vullnete politike që te kalojnë ligjin. Është i diskutueshëm rasti i Vlorës, rasti i Tiranës, ka shkuar procedurë gjyqësore, nesër mund të penalizohet qyteti shqiptar për të paguar edhe aty një dëm financiar që do ta paguajmë ne dhe jo qeverisja. Tham shteti nuk është prodhues. Shteti është vetëm rregullator. Nuk prodhon të mira materiale. Mira materiale i prodhon shoqëria. Kështu që nga pikpamja politike unë e kam thënë edhe publikisht që më duket një lloj hakmarrje. Kujtojmë këtu rastin e ardhjes në pushtet në 2005 të zotit Berisha.
cili prishi urën e Zogut Zi. Një kosto 1 milion e sa mi euro, e cila sot e kësaj dite nuk ka dalë në dritë, mirë filli, se kujt që përgjegjësia. Sepse ka një procedurë ligjore që ka fituar Zoti Rama, nuk e di sa sakt e saktë është kjo gjë. Kështu që dhe bërja e të njëjtës formë politikisht, nuk e di juridikisht, na duhet presim vendimet e gjykatave për të na e thënë nëse ka qenë e ligjshme plotësisht, për mua sjell shqetësim. Me tritol nuk ndërtohet demokracia. Ato, domethënë të pronësosh detin sigurisht është të tekalosh ligjin. Po mua më duket se pronësimi i detit në iniciativat para qeverisë të Partisë Socialiste për denoncimin e po themi ndërtimeve pa leje, un kam bërë një denoncim publik me emër dhe mbi emër. Kam filmuar plazhin e Durrësit. E kam thënë, këtu nuk ka ligj. Këtu nuk funksionon ligji. Këtu sepse nuk është vetëm deti territor publik, po është edhe rëra territor publik dhe shteti dhe në këtë ratë politikisht Partia Socialiste në Durrës, po pse jo edhe në Vlorë, pse jo edhe në Sarandë, nuk e di edhe demokratët në Shëngjin, tokën tonë, pronën publike, ja kanë dhënë individet të marrin përdorim, dhe nuk i kanë kërkuar asë një detyrim. Nuk i kanë kërkuar të mbajnë pastër, me standarte, më thënë që ofse ti jep 20 shezlong, një individi në një hapësirë publike, duhet i vesh 2-3 detyrime. Vendosin një kosh me durinash, të vendosin një dush, të vendosin një toalet. Si që është në përëndim, apo si që është në plazhin e Durrësit në ambjendet private. Në, po themi, ambjendet private, jo ata që përdorin vetëm rërën, po ata që kanë ndërtu një hotel në standarte dhe duen që klienti tjetë i knaqë që të vidhe vitin tjetër. E bëjnë për interesat tyre, po demonstrojnë standarte europiane të turizmi. Që paligjësia është kudo në detë dhe mos harrojmë që deti në periud plazhi, fani për shprehje, bëhet një hale e madhe. Se nuk kanë ku të plotësojnë nevojat e tyre njerëzve dhe i plotësojnë det. Rastet e infeksioneve janë pafund, fëmijët e mi, në çdo periudhë vere, jemi detyruar të shkojmë ke mjeku për infeksionet e marra në ujin e plazhit të Durrësit dhe të paguajmë lek për shëndetin e tyre që nuk ne rimbursojnë askush. Pra paligjshmëria nuk është thjesht ke një ndërtesë, është shumë më e gjerë. Ndaj përgjegjësi politike për bregdetin për tre legjislatura, në vende të caktuara, katër legjislatura, është e Partisë Socialiste. Në rastin e Durrësit kemi tre ose katër legjislatura që qeverisin socialistët dhe nuk e kanë ndërtuar. Unë jam, ne tirancit, jemi si dhe dursak, jemi dursak, sepse ne Tirana dhe Durrësi do vinë një ditë, do bashkojnë, do bëhen njësh, është metropol. Dhe unë kam një ambient ku vinë në pushime, kam dhe unë detyrim për arsi se edhe taksat i paguaj, dritat i paguaj këtu. Kështu që kam dhe unë një, kam mundësim t'i kërkoj kryetarit bashkisë Durrës, njësoj si qytetarë të Durrësit që të bëj, në vetoj ligjin, në edhe në këtë element. Jo vetëm ke prishjet e disa ndërtime që duhen prishur, no? Pa dushim, kush ka shkelur ligjin, duhet të penalizohet. Zotin Mora, pyetja e fundit. Prognoza ju e paga shumë për zgjedhjet e ardhshme lokale. Po është në qik shpejt, me gjitha të mund të thuen 2-3 element të cilat janë të pa diskutushëm. Besoj që qeverisja aktuale, për shkak edhe të realitetit që kemi financiar, do ketë një kosto elektorale. Që do thotë, vetë qeverisja e thotë që në 6 muajt e parë të vitit tjetër do jenë vështira, po unë besoj që jo, vetëm 6 muajt e parë, po do shkoj një vit e sa, për stabilizu ekonomin, nuk është të bëhet me një të thënë të gojës, po duhet punë, duhet kulturë demokratike, duhet performanse, shtetit më demokratike, edhe shërruke gjatë dhe vështirë. Kjo ke interesat e qytetarit konvertohet në munges X-it, Y-it, apo Z-es. Dhe sigurisht kjo, a i ka vetëm një pushtet, a i gjykon në vot, dhe ja kaloj kundështarit politik. Në besoj që për 2-3 qytete, pavarësisht së tërës, prioritetet, ose po themi prirjet janë që opozita të fitoj. Edhe për sa lexojmë sot, Tirana është një gjysmë e Shqipërisë, është një sfidë e madhe për qeverisjen, për ta marrë, për ta rimarrë Tiranën, kështu që ka vështirë. Durrësi besoj që ka akoma më vështirë sepse pushteti konsumon. 3 apo 4 legjislatura në Durrës ka qenë Partia Socialiste. Problemet e Durrësit sapo folëm janë pafund të tjera. Ky televizion i sjell në mënyrë të vazhdueshme edhe konstante problematikat e qytetarëve në raport me përgjegjësinë e bashkisë. Vlora, besoj që do të ketë
edhe fakti që është kryeministri atje pra do të ketë një kosto, po themi elektorale për Partinë Socialiste, Saranda sigurisht që është po Partia Socialiste, besoj që prirjet janë ndaj opozitës. Do jetë një kompleksim për sfidat cilat do i fitoj apo s'do i fitoj do të jemi këtu kjo qeverisje dhe janë të mëdha. Dhe në raport në këndvështrimin tim personal janë shumë më të mëdha se sa ato që kanë menduar këta që po qeverisin. Dhe në fakt po e deklarojnë dita ditës që nuk e kishin menduar që arka do të ishte kjo që është, nuk e kishin menduar që problemet në Ministrinë Finland do të ishin këto që janë, e kishin marrë më thjesht, pra ballafaqohemi në realitetin dhe jo me të tërin. Në vazhdimsi do të kenë realitete të tjera të vështira dhe këto do të jenë një plus për opozitën, por opozita ka sfida të tjera. Duhet të bëjë zgjedhjet e duhura në raport me kandidaturën. Ka një element, ne sa po folëm për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, cili është në moshë të re, me pak eksperiencë në opozitë, dhe do i duhet që të ketë larkpamësinë e duhur, do të ketë mundetin e duhur, duhet të gjej politik bërjen e duhur për të integruar në këtë projekt politik të gjitha shtresat, jo vetëm ketë të rinjtë. Një gjë që po e bën edhe kjo qeverisje në fakt dhe padyshim do të ketë kosto, do të ketë pakënaqësi të senatorëve dhe kjo do të konvertohet në koeficient elektoral me siguri, sepse nuk do të jenë aq vullnet dashës, sepse janë të injoruar në formë mënyrë. Shumë prej tyre flasin ministrat nuk po na kthejnë përgjigje, nuk na hapin telefonin, nuk ata janë të lidhur me votuesit e tyre, të cilët kanë votuar për një vend pune, i kanë votuar për një nder, i kanë votuar për ndryshimin e ekonomisë, dhe në fakt performanca e qeverisë nuk është e këtyre. Ne nuk po i dëgjojmë, dëgjojmë shumë herë më pak ata që kanë bërë historinë e Partisë Socialiste. Kështu që duhet një nga zoti Basha si kryetar de jure dhe unë besoj që do bëhet de facto i Partisë Demokratike, futja e të gjitha grupeve të interesit në projektin politik. Në rast se do të vazhdoj me modelin e të rinjve, siç është mod tashmë, do të ketë kosto elektorale. Edhe në Durrës besoj mund të flitet për këtë, që duhet patjetër të fusi element të ndërtoj ekuilibra midis brezave, themeluzve të Partisë Demokratike që ai nuk i ka njohur. Sepse është shumë i hershëm, është shumë i vonshëm në Partinë Demokratike, po duhet ndërtoj dialogun me ta, duhet i dëgjoj, duhet të mbaj shënim çai thon. Edhe pastaj vullnetet, eksperiencat e tyre ti konvertoj në edhe ketrit, edhe me tri. Falenderoj që të kisha sot. Falenderit juve për ftesën edhe që më dhatë mundësi të komunikoj me audiencën e Adrianit, që nuk jam për herë të parë, komunikoj me këtë audiencë edhe në rrugë, me njerëzit e cilët më dalojnë, e komunikoj me kënaqësi me këtë ekran, modest, por simpatik. Falenderit edhe një. Falenderit juve. Të nderuar të shikues, ishim me zotin Artur Nura, opinionist dhe njëkohësisht botues i revistës telematike Përqasje. Diskutuam bashk rreth aktualitetit politik, por edhe një prognozë për të ardhmen. Bashkë mirupafshim në emisione të tjera. Mirupafshim.